Patur, se ne jem lider të Balkanit përëndymor, dhe mbi supet tona, bartim kaluren e problemeve të shumëta, dhe nga njerë nuk mund të largohemi edhe nga logjika e ankesave të vazhdueshme në vend që të ndërtojmë prioritete për të ardhmen. E di që ka qenë një ankesë e gjatë e autoritetet të Serbisë dhe të kancelarja Merkel se përket të Gjuricit, diçka e tillë është ngritur në një periudhë të shkurtër kohore gjatë takimit edhe nga kancelarja, por shteti i Kosovës është një shtet sovran, ka kushtetutën, ka ligjet e veta, ka procedurat e veta. Kosovës nuk i është dashur ajo ngjarje, është imponuar, është provokuar nga Serbia, me të vetmin synim që të cënohet rendi i kushtetutës dhe ligjor në veritë Kosovës, e ka marrë përgjigjen e merituar prej institucioneve të vendit. Gjurish ka ardhe 2-3 herë pas ati incidenti që ka ndodhur, kur do që të kërkon kërkes, institucionet e vendit nuk kanë arsye të mos e lejojnë më ardhë, por dhe kur do që nuk kërkon leje dhe futet në Kosovë, apo kërkon leje dhe refuzot e futet ilegalisht, Kosovë do të funksionon si shtetë dhe nuk do të lejoj që nga askush as të provokohet, nga askush as të cenohet apo të fyret. A është e vërtet që në fund këtë gjithë kjo histori ka përfunduar me një marveshjen me si ushqe? A është e vërtet që ju ka kërkuar, zonë Merkel, a mund të japni 200 leje këti gjori që të letë hynë sa donë në Kosovë? Unë dhe zonë Merkel, i këmë thotë në takim, nëse ajo është atë shumë interesu për Kosovën, ja japëm edhe shtetësinë e Kosovë, letë vjellet jetë në Kosovë, asë një problem nuk është, por shteti u shtet, ligji u ligj, kushtetuta u kushtetut, ne imi vend sovran, vend i pavarë, ne po shumë se si po i tretojnë Serbia, qytetarët e Kosovës, qoftë edhe me sportistat ashtë që ishte rasti i fundit. Por e theksoj, në asë një rrëthon nuk do të lejojmë që të kryojmë situata këtë panevojshme incidentale që po kryojnë tensione të që nuk janë të qëndrushme, mund të themi lirisht, dhe që nuk janë fare në interes të Kosovës. Unë respektoj interesimin legjitim të shtetit Serbisë për qytetarët e Kosovës, por duhet të theksoj për sëri se shtetit Serbisë është interesua për territor të Kosovës, jo për qytetarët e Kosovës.